Edhe moti e ka marrë vesh që emrin e kemi ndërru, asësi nuk do në u përmirësu. E si që përshihni shikues të ndërrum, ne emisionin e radhës pa perde jemi duke e fillu. Që kur u bëm Macedonia veriore, u pakëm e u mërdifëm prore, por edhe pse nuk po ngrite temperatura, Ali Ahmetit ju ka rënqet lëkura. E kanë kapluar emocionet liderin e shqiptareve të Macedonisë, kur i ka pa në një vend gratë aktiviste të PD-së, bashkë me mysafirët të Kosovës dhe Shqipërisë. Fjalimit ja ka nisë, por prej habis nuk ka ditë kur me mbaru as me bitisë. Motra të ndëruar. Mbase kur hyra në salë, morën qithë lëkura në shtatë. Sepse jo çdo kush vlerëson dhe gjykon ashtu si duhet. Dirisa Ali Ahmetit i urën qef lëkura, grida Duma është hutue emrin e BDI-s ja ka gabue. Parti për drejtësi e ka emërue, sepse për padrejtësit e Sopotit dhe rasit monstra sigurisht nuk ka dëgjue. Mysafirja e lartë nga partia demokratike ka bë gafë ose është treguar hipokrite. Zaten moti kohë dje që politikanëve të Shqipërisë gjendja e shqiptarëve të Macedonisë nuk ju intereson, pa marë parasysh socialist a demokrat vetes i thonë. Fundja të gjithë ata një fjalë të urtë e kanë. Kush e ka lekun, burekun e hanë. Përshëndetje të gjithave, përshëndetje pjesëmarrësve zonja kolege, përshëndetje zoti kryetar i partisë Bashkimi për Drejtësi dhe Integrim, zonjës tuaj të parë, mikesh time, zonjës Harifi. Gordana Siljanovska edhe vet e pranoi që shkurtimisht e quajnë Goga, dhe ushtron yoga. Por si duket, yoga i është bë boll, tani po luan veç rock and roll. Blagodarini, e? Na yoga, së Goga, se kuj ke ima dobra noga. Koj po dobro igra rock'n'roll? Nuk dorzohet Goga leh, Goxha ka përparu, qytetet përmendësh i ka mësu, por tash datën e zgjedhjeve e ka gabu. E ka gabu në tubim para zgjedhor, 21 prillin e ka bë 21 shtator. Fushata presidenciale po hynë në finale, nuk e ka ndërmend as pak me undale, në përfusha e në përmale, në përqytete e sala universale. E dirisa Ali Ahmetit ju ka rënqet lëkura, Bleri Mrekës me siguri i është mërdhif shpina, kur i ka ardhur për krahje edhe nga Linda Morina. Të jam të qitë petua.
Kush do një hajdi. Të dhe. Të dhe veçt, koku. E na knaqen me cëtë të bime. Mali ka me na më. Në gjdo fshat, në gjdo qytet, në gjdo lagje, gjdo mahal. Tu bimet mbahen, hispandal. Prilep, struk, gostivar dhe tetov, o hërdibër diri në kumanov. Strumic, koçan, veles e shtim, kurse Zaevi e Pendarovski në shkup kanë fol edhe shqip. Tani të ndëruar, tetovar, dobroveqer! Tetov si dobroveqer, mim brama. Per pa! Politika rypa-rypa, her hypa, her zhdrypa. Ende pa u bë akuza, jam rinë demandit dhe kunder akuza. Kështu duhet në politik, me i prej punët jo veç me gjilet, por edhe me thik. Kurse Ziadin Sejlan do njëher punët i pret me sakic. Thot kryetari parlamentit nuk u zgjon me konsenzus, por me sakrific. Jo i zet me gjidi. Nuk është zjedh me konsensus. Kryetari i parë i parlamentit shqiptar. Po ti nuk mund ta dish se si është zgjedh sepse s'ke qenë aty. Nuk e din as kryetari yt që mundohani të vishni merita. Edhe i zot me gjiti në këmbë a quhet Pendarovskit me ndihmue. Bleri Mrekën e akuzon që Biello Dugmen e ka merak dhe e ngon. Kjo nuk i ka mjaftue, Bile ka thënë që Ali Ahmeti në luftë e ka. Ali Ahmeti me njëherë është gëzue, ja ka njësë me valzue. Ka valzue e na kaftof, ishte bos u bë katastrof. Politika në Macedoninë e Veriut bajagi të nervozon dhe shëndetin të dëmton. Por ndonjëherë është mirë me i përcjell tubimet parazgjedhore, sepse aty nuk folet vetëm për politikë, por edhe për ilaçe popullore. Secili politikan po na tregon se çka është mirë me hangër për mos me pas yndyrë në gjak e as tension. Lule. Po. Edhe sallata. Edhe sallatë tjetër. Jo me bo petlla në ujë. Ah, mirë. Besoj, kur maron petla me uj, nuk hargjon as vaj e as truj. Afafafafafaf, sa lezet. Edhe tensioni i gjakut bje vet. Por kur bët fjala për shëndet, unë për veti mendoj se nuk është kes nëherë me pje dhe rasoj. Bravo zbër kretar, se nuk kemi veç lider, por edhe doktor, e jo veç për dekor. Që të jemi më korekt dhe neutral, sepse jetojmë në qytet e jo në mal, do t'i pyesim edhe kandidatët presidencial. Hajtë të pjesim Bleri Mrekën. Kafe. E, ti Gurdana Siljanovska? Čaj. Po thua, njeri ish drejtu, gjumma për gjumma në gjami. Se, Allah. Hajtë, veç pak. Ah, kjo politika s'ka në bani. Nuk po ditë kush është hoxha e kush është imami. Nuk po miret vesh as kush është rejs, sepse se cilit po i hatë sytliash ose ta mëlloris. Telat edhe kablot kret janë nga truhe, edhe artan grubi ka nis talkine me knue. Ali Ahmeti me vëmendje e kangue, i ka plas gazi, s'ka mujt me dhurue. O blerim i biri Hamzës, jo i kastriotit, por i rekës. O blerim i biri Hamzës, jo i kastriotve, por i rekës. O blerim i biri Hamzës, jo i kastriotit, por i rekës. Kohrat kanë ndryshu, nga 2014-a gozja vite kanë kalu. Më ndukëtha që si duket ka haru se në feke Steven mos me votu. Ta shëndrimin e kanë ndru, pa ndërprej për të është duke agjitu. Po thot Pendarovski në NATO ka menaqu.
shunka e prapa. I them a ka shqiptar. Thot ja s'ka shqiptar. Duhet me votu Pendarovskin, Sergjan Kjerimin, Ivanovin, apo diken tjetër. Lu apelojmë shqiptarve që duhet me 21 prill dalin të votojnë kandidatin e qeverisë për shkak se është çështje jashtëzakonisht e rëndësishme. Derisa u përkulesh Pendarovskit, Ruevskit, të tjerëve, Zaevi gjunzohet para PDSH-s. Pritën, pritën, sa ke ditën, pritën, sa ke nata teshta, për nuk pata. Pritën, pritën, sa ke ditën, pritën, sa ke nata, pëse nuk pata. Edhe pësëza, ti sëza dhe i mën sëza, dhe i mën sëza, dhe i mën sëza. Edhe kjo javë po kalon. Të dielën kemi zgjedhje ndoshta nuk harron, edhe pse janë presidenciale e jo parlamentare, por ne kanë rëndësi primare. Është mirë me dalë me votuar me dinjitet dhe në mënyrë të kujtëruar. Mos mendoni se ju kemi harruar, javën tjetër vim prap, politikën do të përcjellim në çdo hap. I përshëndes krejt, edhe ty të përshëndes, bashkë ty të përshëndes. Po, ty po të përshëndes. Onë mirë e ka, mirë e ka, ty po të përshëndes. Hajde, përshëndes.